për të foto, mi disë kolegesh. E këtu jam në një festival, kemi dalë me Rozën, me Drita Pelingën, me Tinkën, me Raimonda Bulgun, me të... Kemi dalë në një festival. E mora për shokit që shkojmë shpesh këshu. Prandaj e mora me vete. Ani, ju frekuenton një kohë me Tinka Kurti, brenda mundësive që në lejon dhe Covid-i, Po. Se tani undam... Bëjmë një takime me Tinkën, bëjmë një takime me Tinkën. Ne jemi në galeri dhe në përmjet personajeve të ndryshëm, do dorim edhe kalujem në kërën të e kërën të e papa Vrami. Po, është të shëthimet e një kyteti, regjizor Artan Minarolli, që është ndarë nga jeta. Është të themet e, papa Vrami kishë rolin kryesor këtu. Kishë rolin kryesor. Rolin kryesor? Po. Si shkoj kjo? E, lujtë të bukur si aktor, jashtë zakonisht mirë. Edhe bëm një foto bashkë aty. E mora se me të vërtet ishte njëri artisti mrekullueshëm, violinistë më të mirë tonë. Me që hymë në këto një tjetër aktor i madh, ndar nga jeta vetëm para pak ditësh, është edhe Anastas Kristofori, që ne gjithë e mbajmë mend për filmin, për dramën, Pallatin 176, drejtorin. Dhe du të them që bëj mirë që ne përmendim edhe ata që nuk jetojnë sot, sepse është një trashëgimi e madhe që na kanë lënë. Dhe brezat rriten me këto kujtime. Pasuri e madhe, është e vërtet. Me të vërtet, jeta është nuk është shumë e shkurtër, nuk është shumë e gjatë, është e shkurtër. Po vdekja është e gjatë sepse lën emrin njeriu, lën vlerat, lën ndimesën e madhe që ka dhënë arti shqiptar. Sa do i sugjeronte Margarita Xhepa vajzave të reja që aspirojnë të bëhen aktore? Sa sugjerimi jep një zonjë si ju këtyre vajzave të reja që nesër duan të bëhen aktore dhe sa e kanë nisur këtë rrugtim? Qa këshile jep Margarita? Po këshile ta duan njerë. E shpunat, e themin e nga të smirë, se njerë ju e nëvjen vetëm njerë. Do tjeti objektiv me vetëm. Edhe, po e ndio vetëm që me të vërtet, sepse nga njerë detorojnë prindir të marë një shkollë, një degë. Jo, ku të ndjenë? Do doktor, do një profesion tjetër. Jo fëse do artist, ke zetë, do bëhesh këngëtar. Do balerina, po në kjo fësi ka ato për masët. Nuk duhet pengurë, e kam fjallë. Pasaj duhet punë e madhe. E dashurosh punon shumë, arti do punë. I ka majët e lartë, a lukë kush punon, që ti arri ato maja. Puna dhe dashurie madhe, përkushimi madhe. Po këto filmat që prodhojmë sot, si të duken filmat që prodhojmë sot? Kendo një rezervë ndaj tyre? Qarë me ndonë për kinematografin e sotme? Se ka një lulzim dhe... Fakti që ju jeni sot tu, më pas kemi dhe një biset tjetër për Bolero me Ndrenikën. Si shef, Margarita, këtë prodhimin e sotën kinematografik? Për thëmë drejtën, kur fillum Bolero njerë që të gjyruam, kur më besua roli, me ta shumë e knaqër, sepse ishme 2-3 vjetë pa gjyruim, isha gjyruar. Kam kaluar dhe ca periudat të sëmundjesime, të operacioneve. E prita me malë, prita me gëzimë, sepse arti do dhe moshën. Ishe roli moshës time, po dhe i natyrës time, i pjekurisë artistike, sidomos. Dhe kisha partnerë Robertin e Mrekullueshëm, Robert Ndrenikën, që punuam dhe gjiruam kaqë me respekt për njeri tjetëri. Do e lëmë këtu, sepse për Boleron, vetëm pas publicitetit këtu, e Malja Margarita Xhepa, bashkë me një kast të aktorës, regjizorës, do në futin pak më në brëndësit të këti filmi, të cilin ne, unë se kam parë, por ne gjithë duhet të shojmë, sepse është një kryevepër.